Atëherë edhe një artist sqeron gjonat. Pas zgjedhjeve 11 dhjetorit, Bashkimi Demokratik, lideri i saj, Ali Ahmeti, në mbledhjen që e kemi pas, më njëherë pas 11 dhjetorit, ka dalë me idenë e përgatitjes së një deklarate për gjithë subjektet politike shqiptare parlamentare, e cila deklarat do të jetë bazament për bisedimet me cilin do subjekt Maqedon rreth qeverisë së ashm. Pra, edhe njëherë e konfirmojmë se deklarata është përgatitur dhe është produkt vendor. Kryeministri Rama ka qenë lësues për shkaqe tashmë të njohura, sepse njëri prej liderëve të partive politike shqiptare, e cila janë pjesë, gjithsesi janë grup parlamentar, nuk ka dashur, do të thotë, në thirrjen e liderit Ali Ahmeti, nuk ka dashur të përgjigjet asaj thirrje. Faktikisht, Kryeministri Rama ka qenë vetëm një lloj lësuesi në gjithë këto bisedime, shembull themi. Zotë Rexhail, pse nuk keni grupe parlamentare akoma? Po tash jemi në fazën ende konstituive, ende është seanca e parë konstituive e parlamentit, është pika e tretë e rendit ditës dhe është pika kur me marrëveshje u bën që të konstituohet Komisioni për zgjedhje dhe emrime. Dhe e dini tashmë është e njohur se një kohë gjatë u debatu për rreth antarëve për bërjes, ne duke mendu se arritëm një zgjidhje dhe pika e tretë e rendit ditës nuk do tjetë mollë sherri, po si duket vëmëroje tash e kishë shpërdor të drejtën parlamentare, të cilën me një farë mënire ndoshta jam mundëson në regulorja, po në esens bon shkelje, bon kishë shpërdorim të pozicionit, pse nuk kemi grupe parlamentare për faktin që më mirë të përgjigjemi një situatët aktuale. Me gjithatë, kjo i e papsir partive Maqedonas? Jo, jo, nuk, po, po, pikrisht ajo është se, dhe të thëtë, këto çështje, unë e thashe dhe më herët, se nuk janë të reguluara me regulorën e përpunën e kuvendit. Po, praktikët e deritanishme kanë qenë deputeti i një grupe parlamentare, jo që nuk ka, ka drejt të paracitet në replik, po nuk i kemi zbatu këto, nuk ka qenë praktik. Dhe të thëtë, si duket, vëmëroja dhe pëmëneja, kesh përdor zbrastirat të cilat janë në regulorën e Republikës Maqedonisë. Kështë shumë si më i malë në këtë krizë institucionale? Në këtë humbë, jo, humbim gjithë, humbë shteti, mbi gjitha, humbë gjithë populata, gjithë qytetarët e këti vendit, nga Veriu, Njuk, nga Lindja, në Perëndim, faktikisht me blokimin e institucionit Parlamenti i Republikës Maqedonisë blokohet i gjithë shteti dhe gjithë popullata në këtë vend. Bëdia, ka do një zgjidhje për deblokimin e këtij proces? Tash jemi të sinqert, në kaluarën e kemi shfrytzu drejtën e blokimit Parlamentit, po kemi përdor në rastet konkrete tek ligjet, kur kemi vlerësu dhe konstatu se ligjet janë antikushtetuese. Do të thot edhe në atëherë, edhe kësaj herës, ne mendojmë se Bashkimi Demokratik për Integrim gjithnjë ka qenë parti e cila i ka respektu institucionet, ka respektu regullat, ka respektu praktikat e mira dhe ka respektu procedurat. Tash, e vetëm një çështje që deblokon këtë situatë, mendoj se është marrëveshja mes liderve të partive ose të subjekteve parlamentare, pra në parlament. A ka vullnet për një takim? Unë besoj se kështu nuk mund të vazhdohet dhe pa tjetër duhet gjendet mënira dhe mekanizme se si ta zhblokojmë parlamentin. Sepse ka një edhe njerë për rikthejnë atë qështjive. Qështja është tek seonca konstituive. Kemi një udhëhec seoncës, dhe tëtë nuk kemi kretar të parlamentit, jemi tek faza e zgjedhjes komisionit për zgjedhje dhe emrime, ne jemi pregadit për pikën e 4 të rendit ditës, duke mendu se pika e 3 të rendit ditës do të kalohet pa vështirësi, sepse ishte e negocuar dhe e morën veshë. Dhe tëtë, qështjet janë, se këto qështje janë të regullume në regulorën e kuvendit Republikës Maqedonisë. Seancën konstituive e thirë udhëheqë kre parlamentari i mahershëm. Do të thotë kemi decit. Ashtu është, kre parlamentari i mahershëm cakton në kuadrë,
flasë gjithë një për seancën konstituive, cakton edhe di zavendësit e ti. Për atërsi, unë shpesher për e po të ndetësoj. Ende jemi në seancën konstituive.